نظری افتاد. گوش به تون دون دیدی هر بسم الله الرحمن الرحیم تا پس شدونی هر فعل دوره کت نماز زلوتت ای پلتسان تا Skargumen, nuk ka kështu hadithi, nuk ekziston. 12.000 herë, Bismillahirrahmanirrahim, 2 rekat, bo dua, pranohet dua, se ekziston. Edhe si kur ta ka përmen, Ibn Taymija, se ekziston, skargumen. Nuk ka argument në fen ton, që të thua 12.000 herë, Bismillahirrahmanirrahim, pastaj të falet 2 rekat, pastaj të bo dua, nuk ekziston, është gënjeshtër. Edhe nëse e ka thënë kushdo që mund ta ketë thënë, pra ai mund të ketë gabu, Zoti e fal, Zoti e mëshiroft, por nuk ka argument për këtë punë, kaq, nuk ka argument. Edhe logjikisht çfarë lidhje ka tani? Bismillahirrahmanirrahim, pyetje për xhamatin e thjesht. Bismillahirrahmanirrahim është lloj dhikri apo jo? Pyetje. Bismillahirrahmanirrahim është dhikr apo nuk është dhikr? Pyetje. S'është dhikr. Pa çfarë kuptimi ka thosh 12000 herë Bismillahirrahmanirrahim? Se nuk është dhikr, nuk është përshme për thoti 12.000 herë Allahu Ekber. Thu, ke përmen Zotin 12.000 herë, falë 2 rekat namaz, inshallah po pranohet në i dua në i lutje. Ka logik. 12.000 herë për shembull, la ilaha illallah, për shembull, se mos ta mori dikush sikur është e vërtet, tash për shembull. Po 12.000 herë, Bismillahirrahmanirrahim, çfarë lidhje ka? Pra ti e të thonë 12.000 herë me emrin e Allahut të gjithë mëshiruesit, gjithë me lajket gati, çfarë do të bëj ky? Ti prap, me emrin e Allahut gjithë mëshirshëm, me lajket vin prapë, çfarë do të bëj ky? Me emrin e Allahut gjithë me emrin e Allahut, me emrin e Allah, me lajket vin tu pa çfarë do të bëj ky robi më? Kupton ti që s'ka logjik në këtë mes, pra bidat i pa logjikshëm, se ka bidate kështu që të kemë se ta mushin mendjen pak duken të lezetshme të omla, po ky s'ka fare, ky është ai pakrip. Që në fatkesi ose të vdes dikush nga shtëpia.